Zjarri masiv që përfshiu disa hektar të pyllit afër fshatit Carotic të komunës së Preshevës është vënë në kontroll. Një ditë pas përhapjes së zjarrit, kryetari i komunës Shqipri Marifi njoftoi se situata është vënë në kontroll. Përshifet që është e qetë, zjarre më këtu në hapësirë ku jemi tash nuk ka. Situata është që është qetësuar, por gjë ka qenë aq kaotike sa që ju kemi me të bërgjë disa informacione. Një tradita arshëm, zjarë fikset të Codiceka, të cilët janë tani me 75 në njëherë, 75 zjarë fiks, me njësti pas cisterna, pra edhe me 2 helikoptera, ka me vëzhguar në vazhdim si dhe tradita arshëm, që ishë është situata, dhe me pas taj me njërën ka me filluar hullumtimet, ekspertizet forensike të cilët sjellin në pa arsyën. Situata e krijuar dje shkaktoi shqetësim të madh tek banorët, sipas së cilëve zjarri ishte afruar rreth 50 metra afër shtëpive, madje lartësia e flagëve kishte shkuar deri në 20 metra. Në operacionin e shuarjes së zjarrit u përfshin edhe banorët. Në këtë zonë është shpallur gjendje e jashtëzakonshme. E si pasojë e këtij zjarri, tymi u përhap në fshatrat përreth duke përfshirë edhe rrethinën e komunës së Kumanovës. Llogaritet se 50 hektarë janë djegur në arat e fshatrave Cërnotinc, Rainc, Gornj dhe Shushaj e Donja.